Ju përshëndes të nderuar shikues, jemi lidhur me pamje drejt për drejt nga Seza e Suroj në Prizren, aty për, ku për 40 minutat në vazhdim do të ndjekim ndeshjen e javës së 13 në Superligën e Kosovës në basketbol. Ponte Prizreni si vendas e pret Lipjanin në këtë ndeshje, ku vendas e sigurisht logaritën favorit, marë parasysh faktin që Lipjani ende nuk e ka shijuar gëzimin e parë këtë edicion, ka 11 disfata në po, ka që javë në anën tjetër Ponte, ka 6 fitore dhe 5 barazime, mban pozitën e 5 me 17 pik, atë sa ka edhe Sigal Prishtina, por që ka një ndeshje më pak të zhvilluar. Ju një me përbërjet e dyja skuadrave të Ponte që udhëheqet nga Arnori Fatit, janë këta basketbolistë janë parasitur në Rooster, Blend, Matoshi, Nikols, Kryeziu, Halli dhe Kol janë peshka startuese, pastaj nga banka rezerve nisin Kanada, Morina, Pirana, Ajazaj, Zenela, Ademi dhe Memaj. Në anën tjetër, Telepjanit nga fillimi do të nisin numri 5, Demarcus Stakic Jr., 10 Hasani, 12 Jovanovic, Vitia dhe Jenkins. Në bank qëndrojnë Bajrami, Lekiqi, Rashiti, Slamniku dhe Krasniqi për përzedhurit e Olurit që kanë edicionin e dytë në Superligë, pra edicionin e kaluar Lipjani shpëtoj vetëm nga ndeshja për play-out ku e mpushti vllaznimin nga Gjakova. Në anën tjetër Ponte Prizreni pati një edicion mjaftë mirë vitin e kaluar në debutim në Superligë, gjithashtu ku arriti deri në fazën e play-offit. Gjithçka gati për fillimin e kësaj ndeshje. Lipjani vjen pas disfatës nga Rao Vejc. Në anën tjetër skuadra e Pontës fitoi si mysafir i Ferronikelit me rezultat 101-93. Duket se kam pasur të vështirë të dyja skuadrat që t'i zgjejnë fanelat adekuate për këtë ballavacim, por do të mundohemi edhe ne që t'i identifikojmë në mënyrën më të mirë basketbolistët e të dyja skuadrave. Fillimisht një minutë heshtje për tërmetin që ndodhi ditën e martë në Shqipëri. Të gjitha ndeshjet e kësaj xhiroje do të nisin me një minutë heshtje në ndërim të viktimave dhe tragjedisë që ndodhi në Shqipëri ditën e martë. Gjithçka gati për topin e parë, aty luftojnë dy basketbollistë, është numri 29 te Ponte Halley. Aksioni i parë i vendas dhe menja në solm, kemi një gabim personal ndaj Blend Matoshit. Njëre fitoj atje fillimisht Halley duelin me Jenkins, numrin 15, Devon Jenkins, luan me një mesatare 24 pik 3 të Lipjani, por është, nuk është lojtare me mesatare në të lartë, është Stakic Junior 31 pik 3, madje është lojtare me mesatare më të lartë në Super League të edicion para Hejnit të Trepqës. E pam gjuajtën e parë të lirë, ishte i saktë Matoshi që ka edhe mundësin e dytë. Blendi Matoshi realizon 2-0. Kemi gabim personal edhe në anën tjetër. I vënë nga anash për Lipjanin. Ka pas disa parasitje të thëja, disa shkëndija pozitive në ndeshje. Lipjani nuk është se nuk ka pasur sfida të mira, do të thoja, mes atë, duket se nuk është në nivel me skuadra tjera. Elliot Cole, pasimi nga anash nuk ka të reshe, tentoj Nichols, T. Nichols, amerikani i Ponte Prizreni që ta shënon me deportim. Ka dy basketbolistë që ishin në vitin e kaluar të Ponte, dy basketbolistë të huaj, si që është Malcolm Canada dhe Elliot Cole. Në ndërko të shojmë tentimin e parë të Stakic Juniors i pasak, duhet ende të pres Lipjani për pikët e para. Pikër ishtë Elliot Cole, një sulmin të Prizrenasit.
call linjor për goditjet nga distanca nuk është i sakt. Edhe një tentim për tresh e bukur. Shënon pas levitia e njohur për goditjet nga distanca për tresh, shënon. Hallin në anën tjetër, Matoshi. Tentimi radhës nuk është i sakt. Kontrollojnë mysafirët topin. Stakis Junior. Jenkins kombinon me bashkë kombasin e ti. Stake Junior, Jenkins për tresh, edhe kë nuk arritur të shënoj. Tentojnë që nga distanca ti përfundojnë aksionet në mysafirët. Halej Nikolson falni është kë kam për topin. Stake Junior si zakonisht i shpejt nisul me të Lipjani. Hasan Vitia. Stakis Juniors ka shumë afër vetës atje Matoshin. 10 sekonda, edhe një tentim për treshe nga Stakis Juniors nuk është i sakt. Tentimi i dytë për 3 pikë. Elliot Kohn. Blendi Matoshi provon për treshe. Shanon Matoshi 5 pikë për të. 4 tentime të ponte për 3, shënon të puanën Matoshi. 7-3 rezultati. Vitia. Pak ka qenë 2 pikë shaj, tentim tjetër. Në pasak. Matoshi, Elliot Cole, është i rrëtuar nga 3 kundër 7. Edhe një tentim për treshet e ponte. Në kapi, Kryeziu provoj. Stakis Juniors, i shpejt, deri në vonë Stakis Juniors, pranon pikët. Në ndërko, kemi gabim personal. I Matoshi, gabimi i Blend Matoshi, 6-5. Stakis Juniors dhe të ketë mundësin të shënoj. Edhe një pikë nëse është i sa nga vija gjuajtjeve të lira. Basketbolisti i lindur në Miami të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, 183.6. 78 kg nuk është i sakt herët, në fakt nga tentimi vetëm që padhi në vijën e gjuajtjeve të lira. 6-5 ngelet rezultati. Nichols ka provuar për treshe. Nuk është i sakt, sa shumë tentime për treshe përshoj në këtë fillim të ndeshës. Në të dy anët, Jenkins nga gjysmë distanca është i sakt për e përsi në Lipjanit. 7-6, një pik për para. Skuadra nga qytet Zaj e Kosovës. Ademi inkuadruar në loj. Vendoset Nichols për sëri është Ademi. Edhe këj për treshe s'ka shënë Matoshi. Then topin të Elliot Cole. Të qem në solm nga Blend Matoshi. Elliot Cole, shumë i lëvez shumë. Elliot Cole, bukur Amerikani, fantastik. Me këtë shënim, 2 pikët e para dhe di 4 ka Matoshi, 2, Nichols dhe 2. Për kërështë Cole Jenkins në anën tjetër. Gjithashtu ka 2 pikë. Elliot Cole, Elliot Cole, bukur pasimit e Ademi ka shënuar, mendrit Ademi, treshe për të 10-7, i këtene përsin, ponte për Izreni. Jenkins, bukur a i pasim në fundore të Zlivitia, që është blokuar e ka unë bërtopin skuadra mësafire. Elliot Cole. Ademi nuk tenton tash për treshe, këtën topin prapa. T. Nichols. 8 sekonda për këtë sulm, Elliot Cole, fenomenal! Kjo është njëra e lojës Amerikanit, tentimet nga distanca për tre, shper shumë më lar nga jo vija.
7-24, Elliot Cole, kur është në mbrëmjen e tij është i rrezikshëm për çdo kundërshtar me të vërtetë e jashtëzakonshëm. Cole që ka edicion e dytë në kampionatin e Kosovës, gjë që nuk ndodh shpesh faktikisht, por Arbnori Vate dhe Ponte Prizreni po provon të ndërtoj një skuadër që mund të jetë afatgjate, gjë që nuk ndodh shpesh, po them edhe një në basketbollin ton. Një minutë pushimi në ndërkohë. Ka kërkuar kryetrajneri Ili Pjanit me gjas Oduri. Elliot Cole është i lindur në Chicago të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Bashkëngjës 19 tetor 1994, 1.80 i gjatë. Ka luajtur edhe në Lituani, pastaj në Shtetet të Bashkuara të Amerikës. Rikthehen të dy palët në parket për të vjuar ndeshjen. Topi do t'i takoj mysafirëve. Jovanović, Milan Jovanović, kombinon me Jenkins. Rojtje e mire, rojtje e siel për pitimet e Ponte Prizreni, që a merë topin, qëfarë blokade nga Jenkins. Ja ka të ruar të ashe Elliot Cole-it. Fantastik qendra e Lipjanit në këtë rast. Topi do të takoj vendëse. Nichols. Edhe një tentim për treshe. Nuk ka pik për përsëri topi i Ponte Prizrenit. Nichols, Matoshi, Blendi Matoshi. Gjës ka bën mirë në fund. Devijohet ai top 7 sekunda për sulmin e Ponte Prizrenit. Holej, në tempor nuk ka pik. Shumë tentimeve nga Ponte në këta aksion. 13-7, Staki Juniors në anën tjetër. Dukurte Jenkins, tentimi nga gjysë më distanca, nuk është i sak Jenkins. 4 tentime, 5 tentime nga luja në fagët e mjerë, ka shënuar një statistik jo e mirë këja Amerikanit. Blendi Matoshi në anën tjetër. Nuk ka shënim 8 tentime për treshe ka Ponte, vetëm njerë ka shënuar blokat. Fantastike edhe në anën tjetër e pam. Në ndërkohë, tentimi nga distanca. Shënon për treshe, Hollip, 16-7. Luaj shpejt në Seza Izuroj. Vitia. Pas Lividia. Nuk ka me këndë të bashk, punoj Vitia, ka për balë Kolin. Nuk ishte ku ta hep në topin, vendosit të deportoj. Vedhe mjaft mirë bëri për balë Kol, që kështe shumë pak centimetra saj, por ja, Kol për shkarët e rëzekshëm. Tentimet për treshe, treshe aty 8 pik për të fenomenal, Elliot Cole. Staki Junior, bukur mendimin e tabelës, shënon 4 pik për Amerikanin. 2 minuta 35 sekunda, deri në fund të 10 minut që të pare, Elliot Cole i pa ndalshëm. Nështë atë tash, në pas devim, apo jo, nuk ka pas devim. Topi airball kësaj radhe për Cole. Mund të mbëdhjet, një mbëdhjet. Stakis Junior kombinon me Jenkins, edhe kjo për të reshe ka qëlluar në tentimin e dytë nga distanca. Devon Jenkins, 5 pik për të 19-14. Ademi, Nichols, Nichols shënon në ndale në mënyrë dhe pale juar nga Egzon Hasani, dhe përdim shumë i mirë nga Nichols. 18 pik me qatari ati për ndeshje. Amerikani që këtë vit ju bashkua Pontes këtë mundësi të shënoj. Nësë është i sakte dhe nga vija gjuaj dhe veteria 7 pik deri pëtash për të vjen edhe e teta atë Saka dhe Kol. Dy liderët e Pontes 22-14.
Ka pas shumë ullin gritje në fakt Ponte këtë disa. Pas performansa të mira, por edhe më pak të mira. Kanon për topin tash. Sulmi i shpejt bukur, Vitia. Qëllon. Njëzët e dy gjashtë më bëdhjë. Cole. Elliot Cole. Ademi duket se ka shkelur vijën ansore. Është në faktaj Bennett Holly. Amerikani. Tjetër, 4 Amerikanë për atë Ponte Prizrenin. Slamniku është në loj, Telipjani. Dhe vjohë taj top. Në tjetë fundore për mësafirët. Jenkins. Saki Junior. Topin. Mysaferët saktësisht një minut loj. Në fund të 10 minutëshit të parë. Menda se të poluaj me një përshinjë 38% të sakë nga loja 43. Ata Mysaferët shumë treshe. Në fakt shumë tentime për treshe në të dyja. Në 13 i ka Ponte. Drej ka realizuar. Shini që ka bën atje kol. Ndim për 3 pik. Në ka shënem. Topi është për Mysaferët. Stakis Junior, Jenkins, Pauluot. Pauluot Amerikani që të tjetë në vijë në gjuaj dhe vetë lira. Për e rëtë parë sonte. Në vysa kërë në pak vetëm në gjuaj dhe ka pas Stakis Junior. Edhe atë nuk e realizoj. Jenkins më i sigur se bashkë komba si ti që lëmë të parë. Dhe të dytën për 22-17 nuk lejon shkëputjen e Ponte skuadra e Libjanit. Nichols kombinojnë vendësit. Nichols të aportan bukur të Matoshi që ka shënuar 6 pik për Matoshin. 24-18 aksioni fundit në 10 minutin e par i takon Mysafir 12 sekonda Stakis Junior. Sekunda, Stakis Junior se ka umbur topin Elliot Cole. Pasemi e mirë. Të shohim Gabon. Gabon e vun Nichols. Edhe topin këndër shtarit. Me zato. Ponte e mbyll në e përsi 6 pikse. Pikse dhe në nënën e parë. 24-18. Ishte deri plus 10 Ponte. Por në fundër vetëm 6 pik. Në përsi ndaj Lipjanit. Dy lojtarë nga 8 pik të shënuara Cole dhe Nichols. 6 i ka Matoshi, 2 të tjera Ademi, 4 basketbolistë kanë arritur të shënojnë nga 7 paraqitur në parket. 10 minuta në anën tjetër dhe Lipjani, dyshja Jenkins, Vitia me ka 7 pik. Stakis Juniors 4, vetëm 3 basketbolistë kanë arritur të shënojnë. Sara që drejtojnë nga Uduri, për erë të parë Lipjani ngritët në Superligën e Kosovës në elitën e basketbolit tonë për edicionin e dytë me radhë. Edhe këtë dhe duket se dhe kuptoj për eksistencë ma dhe paket shumë të vështirë që ka shumë ku. Trepqa është e para fundit, ka 13 pik, 2 fitore në tundje. Lipjani, as të fitore 11 disfavë. Kështë të grishë ka shumë deshje. Tere në fond dhe ju të nërua shikues. Të mund të përcenit të gjitha duelit të live drejt për drejt në platformë në artë moshu. Të gjitha ndeshjet e javës. Kemi javë pas javë dhere në fund të kampionatit.
Ska gati për fillimin e qeregu të dytë ndeshës, sulmi i pari mysafirve. Vjen edhe sinjalizimi, vitia e rikthen topi në loj. Kombinon me Slamnikun, Slamniku. Stalomi ti me zata, kthen topin te Staki, e kanë humbur në fund. Mysafirët e lidh koll shumë i shpejt, Nikols, nuk dështon nga ajo pozitë. Ti Nikols, 10 pik. Nikols i parë që arrin pik këtë dy shifrore sonde. Staki Junior. Staki Junior zbetë të i lirë. Vonë për treshe, nuk arritë të shënojë. Nga tre tentime, Staki Junior sonte. Elliot Cole, simi qatë. Amerikani Holley, nuk arritur të shënoj pa problemat e. Ajaza e pa ma kërcim, rëmben topin. Shëndrim Ajaza e kapiteni suave. Zvit dhja në anën tjetër, dhe Hasani, që shanon. Dhe të para të Exxon Hasanit. Nikols, rotullohet Amerikani Nikols, Ajazaj, Halle, Kol, përshërin Nikols, kombinojnë vendësit, që të qëndrojnë tash Nikols, 2 sekunda për të reshe, në akshën në nështë aty të qëndrim, Ajazaj, pa problem, po dominojnë në në trapez tash më mysafirët, vendësit në falin, 16 kërqim, 5 në sëllë. Brojtje e mirë, 2 sekunda, një vonohet Nikols, nuk kanë arritur të organizohen për të aksion vendësit në 2 raste. Brojtje e mirë, pa dyshim. Staki Junior njës aksionin të mysafirët. Vitia. Kapik, asë në anën tjeder. Nikols, bukur deporton dhe shënon Amerikani, 12 pik, 4 në qeregun e 2, vetë në madje që ka shënuar për vendësit, që shkëputën me 8 pik për para, Staki Junior, jo, duhet të presende për të arritur të treshja panë. Pa pik Lipjani në qereku në dytë. Edhe njerë provonë Halle nga distanca. No, ka pik, lupton Ajaza i kësara dhe nuk e ka arritur topin. Ndërsolmi shpejt. Jenkins e ka ngulitur. Shume dopet nga Amerikanit Bennett Halle të Ponte 0 pik. 4 tentime nga loja pa rritur të qëlloj. E ka në umër dobin, letësish vendësit. Thjesht qënon edhe Staki. Miniseri 4-0 e Lipjanit shtyen. Arbënër i patin që të kërkoj një minut pushimi. Nuk ka njësur mirë. Kuqerek i dytë për skuadrën e ti. Shtetet 24, 19 kërcimet skuadra e Pontes, prej tyre 6 në sol, me anën dhe Lipjani nuk e kas një kërcim në sol. 11 në dodal. Qëgërish synimi primari Pontes, kredi që nështë putja në play-off. Momentin që ndronë larë zonës o play-offit. Thank you.
Kanë filluar edhe një herë ndeshja. Elliot Cole. No, ka devijime un topin skuadra. Fonte Prizrenit. 6-4 për Ljubljanën në periudha, apo 10 minutë që i dytë i lojës. Stakis Juniors ka kombinuar me Jenkins. Edhe njerë Stakis Junior, tentimi i radhës për treshe. Nuk shënon as pas 5 tentimeve, me zatë sulmi vion i Ljubljanit në fund, Jenkins ka realizuar 11 pikë. Për Amerikanin që ka dhe 3 kërëtësime, lojtari më efikas i mysaferve, vetëm 2 pikësh është e përsia Pontes tash. Anë tjetër nuk ka shënuar Ajazaj, mundësia për Ljubljanin që ka qenë njëherë në e përsi këtë ndeshje, Vitia provon me njëherë të dërgoj Ljubljanin e përsi, nuk shënon por Jenkins, edhe në tentimin e dytë, betët borë skuadra Ljubljanit, tentimin e dytë për treshen në një aksion të vetër. Që të sonë lojën tash krye ziju. Elliot Cole nuk shënon, është aty ma Toshi. Asaj nuk është i sakë, por Nichols realizon 14 pikë për të. Vitia. Stakis Junior. Shumë edhe të kemi i treshe të Ljubljani, jo. Provoj Jovanovic, pa pikson. Asimi gjatë. Cole. Elliot Cole. Në stilën e ti nuk arritë dhe është në 8 pik për të. Që të gjitha në që regu në partë ndeshë. Stakis Juniors provon që të kryoj punën vetë në këta aksion. Nuk arritë dhe është në por sigurën. Dy zhuajtje dhe lira, pasi u ndarë aty nga krye ziju që shkakon personalin e parë. Stakis Junior realizon në tentimin e parë. 7 pikë për Amerikanin. Organizatorin e lojës. Ljubljanit shënon edhe erën e dytë. 30-27. Niko. Nikos, edhe njerë provon nga distanca. Nuk arritur të shënoj. 5 tentime, një treshë nga Amerikani. Stakis Junior shpen gotë. Shumë i shpejt. Falë shpejtësi së ti shpesherë detyron kundështarët. Të shkotojnë gabime personale në të. Stakis Junior është i papën bajtë shumë, nuk shënonë në fund, para është aty Jenkins. Për njëson nga pimin e ti 13 pik nga Jenkins. Bukur 6 kërcime, apër të rritë 2 shifrorin e 2 fisht, shumë e ka për një gjëtë të tilë gjatë ndeshës. Bukur atje Rollingu, Krumatoshit, nështë ata në fund nuk shënonë, 30-30. Duku i dytë, 12-6 për Ljubljanin, kujtojmë 10 minutat e para mbëllën me përsi e Pontes 24-18. Timi nga distanca, në kapë, pikën të Hasanit, por Shannon, më në vun një treshe, Demarcus Stakis Junior, 33-30. 3 pike për si për Ljubljanit. 11 pike edhe për Stakis Junior. Elliot Cole, menjar nuk me ndohet, provon nga distanca. Nuk shon Hasani, kontrolon gjithka nën tabel. Momente të mira për mysaferët, Stakis Junior. Një dy fishuar tashmë, Jenkins.
Hasan, e viti janë falni. Qartullojnë topin, Musa Ferret e humbin shumë let, madje Nekolz, e vetë muar, realizon. 22-33 Olluri, kërë trajneri Lipjanit, ndërhyn duke kërkuar një minut pushimi. Pesën bëdhjet tit, dhe në kuqashtë që legu i dytë, më i mirë për Lipjanin, që ka kaluar në e përsima, dhe ishte deri më parë me 3 pikë për para, por ai 2 pikë është i një kalë se ngushtoj, dhe vetëm një e përsin e Lipjanit. Edhe sot po shfaq, lojë të mirë duhet të nësidomos Staki dhe Gjenki, në gjithë një jenë të rëzishëm Staki me shpejtësin e ti në anën tjetër Jenkins me kërcime e saktësin nga gjusë më distanza, por ashtu ditë të tentoj dhe të shënoj edhe për treshe, ka një treshe sot në dy tentime. Përduan me një efikasitet 55% Jenkins. Staki Junior, një stulmin të Lipjani. Bukuraj pasim të Jenkins, ja këtë e në kombinimet e dyshës. Staki Junior, Jenkins, 3 asistime për temi kirin e Lipjanit në ndërko. Jenkins 5-10 pik, 25-32, në 4 eshe të vendësit. Në njerë Staki Junior nga distanca e largët, fantastik në këtë qast Amerikani, 8 metra lirisht, mund të them që ishte ajo distancë, 38-36, 32 më falni, 6 pikë që e përsia Lipjanit. Nikos, Nikos Bogor deporton, shanon dhe ndale në mënyrë dhe pali juar. Nikos i vetëm po provon në këtë qerek të dytë ndaj Lipjanit. Po provon të bëj balë për më shkallë se Lipjanit që është. Kadër me mirë në fushë dhe të pranuan në parket në qerekun e dytë. Shënon Nikos edhe nga gjuajtja e lirë. 38-35. Jenkins. Staki Junior. Junior se edhe njerë edhe nga distanca personali Nikos dhe t'i ketë 3 gjuajtje të lira Amerikani në silë problemi skuadrës se Fontes me shpejtësin e ti dhe dorën e butë që ka do të pranuar nuk shënon erë në parë në vijë në gjuajtjeve të lira 31.3 mesatare ati e pikve për ndeshje tare. Mesatarën më të lartë të pikve të edhi që në Super League. Shënon erën e dytë, 15 pikë, Staki Juniors, 15 Jenkins, pra në total. 30 pikë, kjo dyshe ka shënuar. Tretën ti me 2 erë është i saktë. Dhe me kjeri Lipjanit, 40-35 në saferët. Nikos. Nikos. Rojtje shumë mirë. Rojtje zonale Lipjanit në këto minuta. Në 4 eshe për sëri. Te Ponte. 21 tentime për 3 eshe të Ponte Prezidenti. Vetëm 3 erë të nërgjizua. Jenkins. Bukur. Nuk shënon është aty Hasani Luftarak. Staki Junior në fund, bion sulmi i Lipjanit, fenomenal, edhe njëherë. Demarkus Staki Junior, tashmë shko në potën e 18 pikve. Nërpo minuta e fundit ka filluar të kronometruot në pjesën e varë. Nikos, Nikos, slalom i ti, nuk shënon.
Pejt nisë në anën tjetër mysafirës. Stage Juniors ndalet, provon për treshe. I pandalshëm në këto minuta. Amerikani Lipjanit 45-35 plus 10 shkëputët skuadra mysafire. Elliot Cole provon të kundër përgjigjet. Stake Juniors nuk e ka bërë 20-10. Amerikani pasimi në fundore, bukur. Edhe një dy pikë shiri për Lipjanin që është në zjarë në këtë momente. Përsia më lartë në ndeshje për ta 47-35. Ponte ishte deri në plus 10 në 10 minutën e parë. Aksioni i fundit në pjesën e parë. Nichols faulohet, nuk pranohen pikët, edhe nëse do të futej ai to brenda. 10 minutë duhet harruar sa më parë te Ponte, definitivisht. 11 pika shënuar, 29 i ka pranuar. Një minutë pushime në ndërkohë. Ka kërkuar Arnori Pati. Se nuk do të jetë as pak i kënaqur me paraqitjen e basketbollistëve të tij. Në këtë 10 minutë është padyshim. Edvin Kërveshi tash, që e ka marrë rolin e trajnerit, është asistenti i Arnori Fatit, që ishte edhe në gjysmën e dytës tenore të kaluar. Është trajneri bashkimit, sikurse te femrat, është edhe te meshkujt. Një emër i njohur në basketbolin Prizrenas, Edvin Kërveshi. Skuadra e Prizrenit për edicion e dytë me radhë ka dy ekipe në Super League. Tre sekunda e 700. Në shojmë s'ka kam përgaditur vendasit në kaqko për të shënuar dy pikësh ose tre shët që jo. Nichols, nuk shënon, dalet në mënyrë të palijuar. Ka skaduar kua. Ka skaduar kua, me zëtë do t'i kemi këto dy gjuajtje të lira të Nichols. 19 pikë. Të ti. Shonon e rënë e parë. Shonon edhe e rënë e dytë. Bëllët pjesa e parë, pra. Bëllët pjesa e parë. 47-36. Paraqitje fantastike dhe të e lirisht e Lipjanit në qerekun e dytë. E fiton këto pjesë të 29-11 në total. Dhe 11 pik e mbyllë. Pjesën e partë të shojmë reagimin e Pontës në qerekun e tretë, në të cilin do të rikthejemi pas një pauze të shkurtër. Po e shojmë edhe grafikisht rezultatin pas pjesës e parë në ndeshjen përmes Ponte Prizrenit dhe Lipjanit. 47-36 Lipjani po e befason Pontën pas 20 minutave lojë, sidomos 10 minutë që i dytë qereku i dytë. Ishte shumë më i mirë për Lipjanin që e fitoj atë pjesë të lojë 29-12. Vetë luqin e parë kujtojmë në e përsi e mbylli Ponte 24-18, por mysafirët përmes dyshës Stakis Junior dhe Jenkins dominua 10 minutë që në vazhdim. Jenkins në fakt Stakis Junior 21 pik, 5 kërcime, 2 asistime. Lideri Lipjanit prapa ti qëndron Jenkins me 15 pik dhe 10 kërcime. Ka rritur të shukrorin e dykesh që në pjesën e parë. Në anën tjetër të Lipjanit Nichols 20 pik. Lideri Pontës i vetëmi që luajti do të në qerekun e dytë. Kundër komplet skuadrës e Pontës 20 pik 4 kërcime. Në ndërko Kol 8 pik. Të gjitha në qerekun e parë. Matoshi 6 edhe kënë në qerekun e parë. Nichols i vetë më mundua ndaj Lipjanit, por të shojmë tash reagimin e të besuar e të Arnori Patit që do të anisin qerekun e 2 dishka mund qerekun e 3 më sak
s'ka më ndryshe, Pam aty në loj. Urim Zenelajn, që nuk ka luajtur as një sekund sonte. Ja, men e rëtobi taj. Zenelaj, Ajazaj, po është në loj, Nichols, Elliot Cole. Gjithashtu është edhe Kanada. Nuk ka pikë me zdatë për ponte në aksion e parë. 47-36, Jenkins, kjo ishte edhe përsia më lartë në ndeshje Lipjanit. Ka unë për topin, Cole. E përton dhe shënon, anën tjetër. Kanada. Ka unë për topin shumë shpejt. Një saperët. Elliot Cole. Kanada me hapë njerë pare pamat pasim të qëtëshmë dhe ti, a da topin kundër shtarit, kundër sulmi, unë topin. Në pak ka pas devije, jetë fundore për një pjanin. Do të rikëtej topin në loj, Jovanovic, 2 pikë për të sonte, Milan Jovanovic. Të më gjasht, ditari ka inkuadruar Olluri në loj. Sa do të mund të mbajnë në ritmin mësaferët. Vitia në ndërkohë ka shënuar në ndabel. 9 pikë për të Elliot Cole. Sten topin në pak Kanada të Cole. Në shënon këj fundit. A jazaj më i larti në kërcim. Gabon Nichols. Regu i tret Vitia, Vitia Powerball call Jovanović Jovanović Umbur topin Nichols në anën tjetër Nichols Shannon Për tabele Amerikani 22 pika Kaluar mesatarën e ti është 18 pik për ndeshje Në të edicion 40-49 Vitia Jenkins, pozita ti, realizon 17 pik Amerikani Duan me një Sindjen B 54% nga saktësia Rëm Zenela e vetëmuar engulit Pikët e para të qendrës Rëm Zenela Edhe vidin e kaluar Pjece Pontes Jetë një mbëdhjet pikë që e përshia Veli Pjani Pak të është nënta, shë vitia Vitia për e ngod Staki Junior Topin mësafirët. Elliot Cole, Ajazaj. Saferët pa adres 44-51 Me nga dalë kjo pjesë e 2 Shumë gabime
Dalë në rallëve, po provon të rikthejet në lojt Ponte. Bukur, kjo aksion, 2 pik. Të shëndrema a jazaj që në fakt janë të para. Dhe vjetë topin Kanada. Kanada Nichols për treshe. Në kështi sak. A jazaj luft arak. Me dhe të nuk e ka skutuar atë top. 26 këtësime ka skuadra Pontes. 10 në sol, vetëm në sol pra. Slamniku, është në kuadruar në lojë, ka zënë vendin e Jovanović, Hamid Slamniku. Jenkins, bukur, nuk shënër në fund, provon atë edhe Asani, në timin e dytë, por edhe kjo nuk arrin të shënoj. Kanada, lëvizja mashtruese të te, Shannon, njapë mirë, malë këllën Kanada, pika dhe para. Edhe kjo vitin e kaluar është e tjese Pontes edicioni ti i dytë ka kontrat 3 vjeqare me kuadrën Prizrenës. Slamniku nuk ka shënuar, Kanada pasimi ti i shpejt të Nichols. Nichols me njëherë faullot nga pas levitia kapitenis kuadrës. Vimi i parë personal për vitia, në të pikë për të një të reshe. Urim Zenelaj, Elliot Cole, i lirë, nuk arritur të shënoj shenja tje, Zenelaj, me zdy kundështarve, merë topi, ma pasaj me orok, Shannon, pa problem, Urim Zenelaj, 4 pik për të, nuk luaj t'i pare në pjesën e parë. Vitia të Asani, Nichols, i vëmend shumë, ndër prena të top. Ata aksion më mirë dhe njësët në anën tjetër, Kanada. Malcolm Kanada, Tini Kols, dhe Zeniraj, ngullit, 52, 51, e ka umbur e përsin që kishte Lepjani pas pjesë pare, përsin 11 pikëshe, 52, 51, dominim total tashi Pontes, me nguadrimin e Zeniraj dhe Kanada s'ka ndryshuar gjërat, por sigurisht nuk është e thjesht asë njerë në ndeshje basketbolu. Të duash me vetëm 6 basketbolist, atë që përbën Lipjani. Nuk atë në vazhdim, mund të jetë problem për gatitja fizike. Gjashtë të mbëdhjet 4 rezultati në qerekun e 3 për skuadrën vendese. Nicholson, 24 pik. Një mbëdit tova të umbër shumë. Në mesafirët kadri ka Jovanović. Ndë nuk arritur stakit të gjej pikët e para në pjesën e ditë. Shumë varet nga performansa e stakit në vazhdim lideri i Lipjanit. Presing në tërpushën tash aplikon Ponte. Pasdi Vitia, kapiteni Vitia kombinon me Slamnikun. Slamniku tenton për dyshe, nuk shënon. Ajazaj pa problem, në kolon trapezin 6 kërcime për kapitenin Ajazaj. Malcolm Kanada, Kanada, kur te Nichols të dalisht i vetëmuar, nuk shënon është aty Zenela i mbreti trapezit. Kanada, Kanada, 10 sekunda për kësoj, nuk është pasim e mire, ka unë për topin Amerikani, Staki Junior në anën tjetër. Në të kombinoj me Jenkins, të luftim i Jenkins me Nichols, këj fundit dërshkohet me gabim personal, edhe pse kapët për kukën, nuk e pranon vendimin e gjyshtarëve treshës, Egzon Malov, Guardian Rustemi dhe Dren Pudarulli. Treshë e gjyshtarëve sonte në Prizren. Njën zhulluar dy ndeshit e javës e 13.
Roshkos ditën Marte ka veç ka mboshur Trepçën dhe gol dhe Niko Lulli bashkë një Jenkins vogur deporton Shannon Amerikani dhe vonë Jenkins në të mbëdhjet pik për të nanën tjetër Kanada rrinë të shënoj në aftë mirë për vidhët dhe realizon. Nuk atreshe Kol, shumë i shpejt, Elliot Kol, ka ngellur me ato 8 pikët e qeregu dhe parë. Në Nichols, realizon pas asistimi të Kol, 5 asistimi nga Elliot Kol, 56-53. Në ndryshe, po parasitet Ponte tash, shumë mirë për dalim nga një qeregi dyti të mërshëm për ta. Fantastik Jenkins me atë kërcim, ka ullohet nga Zenejla i më pasë. Jenkins do tjetë në vijën e quaj tjeve të lira. Devon Jenkins, 19 pi, 10 kërcime, pra ka rritur të shifrurin e dyfisht qëna pjesën e parë. 20 pi këtash për të. Mund të barazot me stakin me nga 21, nësë është i sakte dhe herën e dytë. Në vijë e quaj tjeve të lira gjithmonë. Jo, apo po, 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 hynë topi brenda në fund. 21 pik, Stagi Junior. 21 gjithashtu. Edhe Jenkins. Slam Niku tash, ka këto nga dhim personal. I dyti. Apo është dhe të mi pare për të në fund. Unë topin Zenejla i provon të arikthej në pronësi, por nuk e ka lejuar në gjithë të tjilë Jenkins. Nichols luft të rakë, por Staki rrinë të shmangët. Vitia, pasimit e Slam Niku, nuk shanon për ashtë Jenkins, që vjen shumë shpeta të i kërcen, më pastaj mengu litje. Sinë 2 pikë shenë e ti të radhës, 23 pikë të Amerikanit, edhe njerë plus një e përsi Alipianit. Elliot Cole dhe T. Nichols, urim Zenejlaj. Bo, kur qëfar asistimi, perfect! Dhe Ajazaj që ka shënuar 4 pik nga qëndrim Ajazaj. Kursia ta shkallon në anën tjetër. Pas Zivitia. Staki Juniors, qëllon 3-she, 3-shja e ti e 4. Nga 6 ta ka shënuar Lipjani, 24 pikë. Nga të para të Staki Juniors në pjesën e 2. 65-78, edhe njerë Slam Niku agresiv. Të nga bim personal. Minuta 8 sekunda dhere në fund të Qereku të 3. Nëshë njaftë interesante sonte në Seza Isuroj. Kujtojmë Lipjani nuk ka asë një fitore këtë edicion në 12 ndeshjet. Apo 11 sa i ka zhvilluar. Për Nichols. Fenomenal. Amerikani 28 pik për të. 60-60. 24-13 që regu i 3 për. Ponte Prizrenin, Staki Juniors, nuk e ka problem distancën, era 2 që shënën nga 8 metra, 7 apo 8, dirish më ndodhem. 63-60, Kanada provon t'i kunder përgjigjët, jo. Staki Juniors kontrolon tupin, jashtë zakon qëmë Amerikani edhe sonte. Për mesatarës e ti për ndeshit 31.3. Slam Niku i vetmuar, të ndonë për treshe, jo, nuk shënon, në Nichols. Nga datë sonë sulmin, pas pak putemi në minutën e fundit të qeregur të tret. Kanada, nga bon në kontrolin e topit, në kallën Kanada.
27.5 treshe Stark Junior. Koordinohen dash mysaferët. Do t'i del jasht. Ajaza. Da në da të në tim për të reshe. Nuk ka pik. Nuk ka pik. Dukës ishte Ademi ajë që provoj. Slam Niko! Shan Allen, dare në mënyrë dhe pa lejuar nga Nichols. Që vëmë nga prapa, provëm ta blokoj Slamnikun. Që arriti të realizoj pikët të parët të Slamnikut. Nështë të sakte dhe nga vija gjua e gjeve të dira, për 6-10. Nga distanca, nuk ka pik, Ajazaj, Ademi. Nëndrit Ademi, Zenelaj të Ajazaj, Ajazaj bukur. Realizon kapiteni, ka spik për të. Që një fundit në qërekun e tretu për ketë mësa firën. Stake Junior. Ademi për treshe, Ademi shkurëtër aty. Nga distanca, nuk është Jovanovic, po Hasani me zata mbyllet, mbyllet të qereku i tretë, ende vion e përshia e Lipjani 6-6-6-10-2, e qerek i tretë që i takoj Pontes 24, në fakt 26 me 19, por ende nuk është shkrire përshia e Lipjani që ishte plus 19, është pjesë së parë. Në të jetë Stake Junior shumë i rëzikshëm për Ponten. 27 pik të Amerikanit, lider Ilipjane, 23 Jenkins, në tjetër Nichols, 27 pik. Tashme kanë gjelur vetëm 10 minuta, dere në vëndë të ndeshjës. Javës 13 në Superligën e Kosovës në basketbol. Dojmë Ponte Prizreni, 17 pik, 6 vitore, 5 humbje. Lipjani 11 disfata. Por edhe sonte po tregon lojë me aftë të mirë. Kuadra Lipjani. Shojmë ato të arritë të mbaj këtë e përsi 4 pikëshe. Të shijuar triumfin e parë si vjetë. Pritur sfit, shumë më të letë Ponte. Mëzë atë skuadra Arnori Patit duhet të gojë më të mirë nga vetja tash në këtë 10 minutës, nëse dëshirën të shmangë humbjen, që dhe të shte padushim befasia javës në Superlig. Moment e lesht janë duke zhulluar dhe ndeshje. Kjo pra Ponte Lipjani dhe Peja Ferronikeli që të duja lajt drejt për drejt. Nështë të gjithë ndeshjet e ligës elite të basketbolit të unë. Nështë të drejt në performën artë më shumë ka njësur. Qereku i 4. Qoni pari më sa firme. Stake Junior. Njemi për treshe blok nga Kanada. Në blokat në duke ndaj Arianet Krasniqit, ashtu është fundore për mysafirët. Treshe të parin kuadruat Krasniqit. Sekunda e fundit, tentimi për treshe. Hasani shpëton ata aksion. Vazlivi Tia. Nuk ka shënuar dy e radhazi për tre pik. Alkohol në Kanada tash. Shajma të të kemi treshe nga Demi. Jo. Gjithësisht topi në Duarte Jenkins që kombinon me Stake Junior. Bukur ideja. Pasëm të shpejt në fundore të Vitia. Këtoj me vonez Vitia i dene Stake Junior.
Canada dhe Nichols. Par pasimi. Urim Zenela i ta spak i mirë, drejt Ademit, përfundon jashtë i top. Urim Zenela i 6.5, kërcime, nuk juajti në komplet pjesën e parë. Qendra, gjigante, pont të Prizrenit. Kadrë kjo që ka ruajtur bazën. Skuatë si kishtë në edicionin e kaluar. Dhe që nuk dollë shpesha, po nuk mbaj mend që kanë dollur në basketbolin të. Probon të bëjt i qka më ndryshe. Stakit Juniors. Nuk shënon nga jo distantash. Nichols, shumë i shpejt. Shënon në fund, 30 pik. Të Amerikanit, fantastik sot, lidh deri pon dhe Prizrenit. Ti Nichols, 64, 66. Tëm 2 pike përsi për Lipjanin. Shumë që do të vazhdojnë deshja në këtë 8 minuta, 34 sekunda. Jenkins dhe Staki Junior. Staki Junior, me një pozitë e vështirë nuk shënon, për është aty Jenkins luftë arak, edhe njerë i e topi te, Staki Junior. Në, ka shënuar kësa e radhe në 2 tentime, Nichols në anë tjetër, Nichols të Kanada, shënon, Malcolm Kanada, rëndale në mënyrë dhe pale juar, barazohet rezultati. Pauluot Kanada do të ketë mundësi për edhe një pikë. Së është i sakë në vija gjuajtjeve të lira. Dhe pra, këtëm të e përsin minimalit e pont të Prizreni. Shënon Kanada, 67, 66. Stake Junior, shumë afer i qëndron Ademi. Stake Junior, Vitia, Krasnici për treshe, tërka eq, dufton atje, Malcolm Kanada, Krasnici për sëri, Staki Junior, jo, nuk ka treshe për Lipjani. Kanada, Nichols për 3 pik, nuk shënoni pa mbuluar, a jazaj nuk mbyllë trapezi Lipjanit. Shanon Ajazaj, 8 kërcime për të dhe 8 pikë. Staki Junior është pëton për paga dhe tëtë. 69, 66. Nuk ka shënuar Lipjani në qereku në 4. Provon tash Vitia. Saktësi të mysafirët. Por fati mirë është se Jenkins kërcen në solnë. Staki Junior, jo jo. Efikasitet dhe mësaferët në qëreju në katër. Ademi, Nichols, Nichols, Nichols të Kanada. Shënon Malcolm Kanada. Dë pik të reja për të nëndë në total, ndërynë, Oluri. Duke kërkuar një minut, pushimi nuk po funksionon asë të ashtë të Lipjani. 71, 6, 16, 9-0, 10 minut që i fundit, Ponte Prizrenin. Kërkuar e përsi 5 pik, që tash, është deri 11 pik, përsi e Lipjanit, që dominoj në qeregun e 2 të ndërruar shikues, të cilë në këta 29-12, Staki Junior dhe Jenkins dhe sigurisht duhet të rikthehet efikasiteti i kësaj dyshe Amerikanët, pra Staki Junior dhe Jenkins, në asë Lipjani të shiron të bëj befasin së mundet. Në shumë ko deri në fund të ndeshës. Thank you.
Vitia. Vitia ndalet provon për 2 pik. Në përshtisa Kanada aty. Kombinon me Nichols. Nichols të Ademi që provon për 3 pik. Realizon të atë. Me ndrit Ademi 5 pik për të 3 shot parë. 73-66. 12-0. Seria Pontes. Në 4 minuta të Çereku të 4. Jenkins. Shënon më në fund Lipjani. Përmes Devon Jenkins. 25 pik të Amerikanit. 73-68. Nichols ndalët. Vëtë zonale Libjani, durim Zenila e, edhe njerë Nichols, Nichols, këpën topit të Kanada, 9 sekunda, pasimi porte a Jazaj, nuk arritur ta ndalat, ose me dhe rritë shumë i porte a i top. A Jazaj 8 pik dhe 8 kërcime, 5 i ka në solë. Vitia, Krasnici, i vetë muar, shanon të reshe, shanon të reshe. Arjanit Krasnici, timin e ti të të retë, 73, 71, reshe a parë, sigurishte, Krasnici. Kanada të nëton t'i kunder përgjigjët ati, no ka pik Vitia për Stake Juniors, kunde sulmi shpejt, Stake Juniors, pengohet nga Ademi. Qëndri dorën lartë. 73, 70, një 4 minuta, 53 sekunda, dhe në fond, dhe Enig. Këtu e si këti balavashin. Taki Juniors. Shënon erën e parë nga Via Gjohet e Vjetë Vjetë. A mundësi që ta barazoj rezultatës. Është 29 pik tash Stake Junior. Elliot Cole rikthehet në lojë, Zanderson Nicholson. Elliot Cole 8 pik. Por ato 8 pik i ka shënuar në 10 minutë që në parë. 6 nga distanca për 3. 3-3 ishe ponte, 2 i ka Cole, 1 Nichols, 1 të balavache. Kanada në topin të Cole, nga një pozitë e vështirë, nuk arritur të shënoj. Duan me këmë, duan me këmë, durim të Nela ju pa qartë. Nuk ka pik tash për Ponten. Pas një seri e 11-0 të Pontes. Një seri 5-0 e Lipjanit. Ka mundësi të riktheje përsin tash në këta aksion. Stake Junior. Njërë në të në tempor, 3 pik! Fantastik, më duke që ishte Hasani, nuk jam i sigur. Rëpse, ka qenë 2 pik është. Hasani po, ka shënuar. Ekson Hasani. Ademi provon, nuk është i sakë. Ajazaj, së bashku me Zenila në byllin mirë aty trapezin. Kanada, Kanada, nuk shënan, por është fauluar. Dhe di këtë dy gjuajtje të lira. Malcolm Kanada. Shënon, Amerikanë, në që përqen nga dy tentime në këtë pozicion. Dhe kë nuk duajte në pjesën e parë. Dhe dhe të pikë për të ere në këtë qaste. Vjen edhe një mbëdhjeta. 75-75. 3 minuta 47 sekunda dhe në fund. Stake Junior, gjallë s'ka mund të ndodhë në këndishën.
Vitia, Hasani ka bënë apa, ka bënë tash, e gëzon Hasani. Në ka pritur Ponte, jemi bindur një ndeshje ka së vështirë sonë. Elliot Cole, atëherë kërë i duhet, mësë shumë ti, Shanor, të reshe, Elliot Cole, të reshe ti e të rritë, 11 pikë për të në total, 78-75, Krasniqi, airball tash, në anën tjetër, Kanada, Kanada i shpejt është, Shanon, 5 pikë ekspres të Pontes, 80-75. 3 minutat e fundit kanë filluar të kronometrohen në Cezaj Soroj. Taki Juniors, për Baladimin. Taki Juniors, provon disi, nuk arritur të shënaj. Në fakt, Ponte Briz Reni ka mundësi të thëlloj e përsin. Kanada, atërë goridohet mësër shumë ti, ishte afer një treshe. A ja, saj merë një pasim të mirë nga. Urim Zenelaj, 7-0. Seria e Pontës, bërë që vendësit të shkëputën ta 70-75. Se rezultati i parabarë. Ilir Hasani, provon për treshen, nuk shënon. Zenelaj që tësojnë ljojën, Kanada. Jep shpeci aksionit, Malcolm Kanada, nuk shënon. Jenkins, pasimi i shpejt. Kaki Juniors, po ma ty. Dërin shpejt, qëndrim Ajazaj. Të përshkëpuar gabimin e ti. Të parë për shënat. Për treshe provojnë, mësaferit të rikëthe në lojë. Jo, nuk shënon Jenkins. 80-75. Elliot Cole. Elliot Cole, Kanada rikëthen topin, 9 sekunda për sulmin e Pontës. Elliot Cole, do të provojnë nga larkësia, nuk shënon. 14 sekunda të rja i sigurën, Zenelaj matë kërcem në sëllmë. Zenelaj, nuk shënon, se bëri gjithë ka mirë për Paul Jenkins. Staki Juniors, provojnë nga distanca. Shënon, Staki Juniors. 8-10-7-10-8. Minuta fundit pas pak do të filloj. Malcolm Kanada. Gjithë një Kanada. Kanada bën mirë gjithka. Shanon për më tepër ndalët në mënyrë të pale juar. Gjithë mirë Kanada tash. Njep siguri lojës Ponte Prizrenit Malcolm Kanada. Ka mundësin për një tjetër pik tash në rrasë se është isak nga vija e gjuajtjeve të lira. Shanon, Kanada. Amerikanin nga Austin, Texasi, ka pasur karirë në shumë skuadrë në Evropë. Ashtu në Meksik, në Qeki. 30, po pak 25 dhe qarë tash. Pam nuk pati pik të Ponte Prizreni të Lipjanin falni që tash ka shumë pak shprejsa. 85-78, u mundua Lipjani, por e teme dhe njerë, nuk është e letë që të duha shmej një numër të kufizuar të basketbolistë. Edhe sot lodhja më dikoj, Elliot Cole, njerë është isak njerë jo, 86. Blokatë në zinë, Daja Sani dhe nga Jazaj. Ka përfunduar gjithë ka se e përket fituesit definitivisht. Taki Juniors tash ndërhyn duke ndërprer aksionin e shpejt të Cole. Kemi një minutë pushimi. Ka kërkuar Oluri. Person ende që skuadra ti mund të bëjt i qka. Por
ka rikthyer sa avantazhin 8 pikësh 4 pikë 9 sigurisht në basketbol mos tuaj kur Rikthehen tash basketbolistët e të dyja skuadrave për të cilë edhe këto 34 sekundat e fundit 34.9 Elliot Cole në vjene gjuajtjeve të lira ka 2 tentime më parë ka shënuar një herë realizon 87 78 10-8-8-7-10-10 10 pike përsi e Ponte Prizrenit që dominoj totalisht në Xherekun e 4 Stakis Juniors për 3-she nuk shënon as Jenkins nga përsia Urim Zenela i tash provon të bëjë dhe play me Kerry një kost të kosti jo në funde pason topin të Ademi Cole Shannon 91-7-10-8 3-she Elliot Cole 15-10 pike për të Të jetë shënoj në qereku në partë të tjera të qereku në fundit. Filimi dhe fundit pra në pozitiv për Amerikanin Cole. 90-1-70. U mundua Ponte. Deri 4 minuta para fundit e mbajtë rezultatin e barabart. Por ja, në minuta dhe fundit Ponte tregoj vetën dhe kështu evitoj Befasin. Dhe shënon viturën në 7 të edicion të ashtë në kutën e 19 pikve. Në ndërko Lipjani pëson edhe disfatën. 12 në 13 javë, pasi një ndeshje ka më pak, ka pushuar, pasi janë 9 skuadra këtë edicion në Super League. Të përmend vitarit më efikas të Ponte Nichols, 30.6 kërcime. Kanada 16, luajti vetëm në pjesën e 2, 10 Ajazaj, 6 Zenelaj, 4 Ademi, 2 Pirana. Në anën tjetër të Lipjani, nësot i pa përmbaj shumë, Stakis Juniors 32.25 Jenkins, por shumë pak të ndimuan nga pjesa e tjetër e skuadrës. Unë shpresojmë falë që galuat, në da të mira me neje deri në transmitimet tona të radhës, në një përshëndes duke ju dëshiruar një natë mirë.